14 dhjetori i vitit 2018 është një ndër ditët më të rëndësishme në historinë e Republikës së Kosovës dhe në historinë e re të saj, dhe data 14 është ndër datat më historike të Republikës së Kosovës, formimi i ushtrisë së Kosovës apo mandatimi i forcës së sigurisë së Kosovës në ushtri, e cila do të ndodhë nesër në parlamentin e Republikës së Kosovës, e si trashëgimtare e UÇK-s, transformimit të saj në TMK, në forcë sigurisë dhe më në fund në ushtri. Kjo është ushtri e gjithë njerëzve që kanë kontribuar në këtë rahurën e historisë shqiptare, në këtë shekullin e fundit, në 100 vjeçarën e fundit, në përpjekje për liri dhe pavarësi, që nga Isa Boletini, Asan Prishtina. Kjo është ushtri e Ademit e Zahirit, Ilirit, Hamzës, por edhe i Hashimit e Ramushit edhe Ibrahim Rugovës. Kjo është ushtri e popullit Kosovës, një ushtri moderne, një ushtri multietnike, e cila do të ketë stabilizuar, apo faktor stabilizus në Balkan, për herë të parë në historitë Balkanit do të ketë forës stabilizuse në mes të forësave balkanike që kanë qenë gjithmonë destabilizuse, e po të regohet që faktori shqiptar është më demokratik dhe më stabilizusi në Balkan, pasi që gjindemi në të shpërndarë në 5 vendet balkanike, në 5 shtete, atëherë shofim që faktori shqiptar ishte ai vendimtari përveç Republikës Shqipërisë, i cili vendosi malin e zi në NATO, Maqedoninë së fundmi, Kosova, pose NATO-n e ka në teritorin e vetë. Por pse jo edhe në Serbi faktori shqiptar po tenton që të jetë demokratik në jetën e egër politike që e cila ndodhë në Beograd.